ishi nisur për në Angli, 23 emigrant gjenden brenda kamionit frigoriferik. Policia belge zbuloi 23 emigrant të fshehur në një kamion frigoriferik, të cilët kishin destinacion Britaninë e Madhe. 23 emigrantët që mendohet të jenë nga Eritrea u zbuluan mëngjesin e të enjtës në një kamion frigoriferik pranë portit të Zeebruges në Belgjikë, njoftoi zyra e prokurorit në Bruges. Askush nuk ka rrezik për jetën, tha prokuroria në një deklarat edhe pse temperatura brenda ishte 2 gradë Celsius. Si pas elementeve të parë të hetimit, grupi me siguri ishte hipur në kamion në mbrëmje në një parking automobilistik në Alonia. Ata po planifikonin të nisin një rrugë të drejtë për në mbretërinë e bashkuar.